A e dini që një kompani shqiptare prodhon zjarr fikse për gjithë botën. Në fakt ka nisur për zjarr fikse për Maqedoninë, tani i ka çuar në shumë vende të botës duke përfshirë dhe vendet në konflikt. Është kompania Timak. Në fakt, kur erdha herën e parë u çudita si një kompani shqiptare me një përfaqësuese vajzë prodhon makina të këtij niveli, kryesisht makina ushtarake dhe makina ambulanca, zjarr fikse, makina ushtarake për policinë dhe për ushtrin. Kjo është zjarr fikse e prodhuar mbi një kamion Ford, e gjitha e përshtatur. Këtu është paneli, më tuti është depozita e ujit, i gjithë paneli ndërtohet këtu, pra ka 4 mundësi dalje, dhe ka dhe këtë pjesën sipër që ishte shumë interesante, thash ta provoj një herë, sepse është shumë e bukur. Kjo është pjesa e sipër me zjarr fikses, me gjithë shkallët e larta që janë të lidhura këtu, për të hipur ku të duhet që të hipësh, duhet jenë të gjata këto të paktën në disa kate, ndërkohë që në zjarr fikse ishin dhe të gjitha pajiset e tjera që janë të nevojshme, i kishin bërë gati që tani për zjarrin, edhe kjo, madje ishte edhe tubi i madh i cili vendoset për të filluar edhe për të quajtur zjarrin. Ishte ky tub, po nuk e nxjerr dot se duhet kaloj përpara të heq shkallën. Pra ky është sistemi i zjarr fikseve. 100% made in Albania, shiheni nga këtu përpara, e prodhuar në Shqipëri.